Duke u ndarë zotë Hasanit tek ato momentet kur u aprovua ky simbol, kjo logo, ndjesia ju personale si dizenjues si ishte kur u aprovua fillimisht nga kryesia? Po, të them drejtën, ka qenë, unë e kam ditur që po bëhet diçka shumë e rëndësishme dhe mirë po ato ditë kanë qenë jashtëzakonisht shumë dinamike. Neve nuk i kishëm mendjen vetëm të dizajni i simbolit, sepse nuk ishëm në kohë lufte dhe për çdo ditë dëgjonim lajme se si serbët po vrasin shqiptarët gjithkund nëpër Kosovë, se si luftëtarët e UÇK-s po ballafaqoheshin me forcat serbe dhe shumë nga shokët tanë më të mirë po binin në ato betejë dhe natyrisht që për ne gjithçka ishte e dhimbshme kjo situatë, nuk ka qenë një situatë që të themi për të festuar se e bëm një ambleme, arritëm, natyrisht ishte gëzimi, ajo po më shumë dhimbja dhe që them drejtën sa herë kujtoj amblemën e UÇK-s dhe kujtoj ato ditë, kujtoj të gjithë ata dëshmorë të cilët kanë rënë me këtë amblemë dhe të cilët janë më meritorët që kjo amblem të bëhet historike dhe që Kosova të fitoj pavarësinë e saj, lirinë e saj. Zoti Hasani, duke ndalur tek figura drejtuese të UÇK-s, ju tha që kryesia ju kërkoi. Nuk e di, mund ndani kujtime, momente nga drejtuesit, komandanti legjendar Demeshari, nuk e di, besoj keni takuar, keni komunikuar me të, por dhe figura tjera të UÇK-s. Me kë keni pasur marrëdhënie më të afërta në ato vite? Po në atë kohë unë kam qenë redaktor në gazetën Zëri i Kosovës dhe kam pasur raporte me shumë bashkëveprimtar të lëvizjes, të jashtë lëvizjes, të cilët kanë ardhur në gazetë, kanë shkruar për gazetën dhe kanë qenë gjithmonë figura interesante dhe figura të rëndësishme për çlirimin e Kosovës. Kanë qenë, mund të them se direkt kjo propozimi ka ardhur nga Gafur Elshani, që ka qenë antar i kryesisë atëherë të Lëvizjes Kombëtare të Kosovës. Ndërkohë kam bashkëpunuar gjatë asaj kohe edhe me shumë prej figurave siç janë Bardhyl Mahmuti, Agush Buja, me shumë veprimtar, Jashar Salihu, i cili nuk gjendet më në mesin ton, dhe figurat tjera të cilat janë gjallë dhe tashmë nuk janë, ose një pjesë e tyre tashmë janë fatkeqësisht në këtë kohë që po flasim, në këtë 16 vjetor të pavarësisë Kosovës, ata po ballafaqohen me një gjykatë të padrejtë. Dhe besoj më shumë i referoni zotit Jakub Krasniqi. Besoj me atë keni pasur padyshim me të katërt, ata me zotin Krasniqi kanë përshtypjen që keni pas më shumë të bëni si zëdhënësi i UÇK-s. Me qenë se ai ka qenë zëdhënësi ushtrisë shërimtare të Kosovës, ne kemi pritur gjithmonë raportet nga ai dhe kemi pasur një marrëdhënie të shkëlqyeshme gjatë luftës dhe pas luftës, do të thoja, është një njeri jashtëzakonshëm i cili tani po ballafaqohet me një gjykatë të padrejtë dhe në vend se atje të ishin ata që kanë bërë krimet e vërteta në Kosovë, ndodhen luftëtarët e UÇK-s, të cilët padrejtësisht, nëse do të kishte pasur dyshime rreth krimeve që dikush ka mundur të kryej individualisht dhe gjithsesi asnjëherë në emër të krejt UÇK-s, atëherë do të kishin qenë gjykatat e Kosovës, se nuk ka pas nevojë të themelohet një gjykatë kaq e madhe për ta dënuar luftën e UÇK-s, sepse kjo, pavarësisht që thuhet se kjo gjykatë nuk e dënon UÇK-n, vetë fakti që është themeluar dhe i trajton vetëm krimet e supozuara të UÇK-s, kjo nënkupton që ajo është themeluar vetëm për UÇK-n. Krimet që kanë bërë, krimet e tmerrshme që kanë bërë forcat serbe, që protagonistët e saj dihen me emër e mbi emër, gjenocidin që ka ushtruar Serbia në Kosovë, askush nuk është marrë. Serbia ka krijuar një gjykatë për krimet luftës, gjoja, dhe sa për farë, sa për të hedhur hi syve botës,
ka dënuar disa prej protagonistëve dhe cilët janë liruar më pas dhe nuk dim gjë për fatin e tyre. Ata që kanë bërë krimet më të tmerrshme nuk kanë dalë para drejtësisë dhe nuk ka dënuar vetë shteti serb për krimin e gjenocidit që ka kryer ndaj shqiptarëve.